Edhe me thonë, po fitum. Unë Se a kanë huba? Pa jo, po nuk është fitore për ta kjo. Kjo humbje për ta. Thash mos ka Kjo në fakt është humbje, ta ti ke pas në dorë krejt. Përqindja, krejt situatën në dorë ke pas. Njëjtë mental. Krejt situatën në dorë ka pas. Ju ka hupë edhe votues shumë, 200.000 votues i ka hupë. Alo, me 4 Në 200.000 votues i ka hupë veç Vetëvendosje. 95% votave të Kjo veç të ta ndodh. I ka 288.000 vota. I ka pas 487.000 Do më thonë vota. 200.000 vota. 200.000 vota diferenca momentale. Ma pak i ka. A mundet që ka dhe 5% edhe me votat diasporës me u, nashta eventualisht 50.000. Do me thonë, Edhe për ty humbs është Vetëvendosja. Jo, është humbs. Po, qysh besoj është- Përfundimisht është humbs. Jo humbs, humbs i madh, që the ti i ki da fitues i vogël dhe humbs i madh. Po 150.000 vota pe 28 dhjetorit në 7 qershor është shumë. Jo, nuk janë ato 150.000 se 150.000 ende. vota ma pak. Po nuk e dim sa janë këta këndej, vota tjera. Tash, Po, po qa bite janë, PDK-ja. PDK-ja momentalisht i ka 140 Si sa më shkruajti një shikues edhe tha si reagim ndaj Çollakut, se ju referua ChatGPT, se tani ChatGPT-ja është bërë goxha kështu Po, po.